Dy aksidente janë regjistruar pas ditën e së hënës në Lezhë, në një diferencë prej disa minutash. Në aksidentin e parë përplasën fort dy makina në rrugën dytësore Lezhë Rrilë, ku mbetën të plagosur tre persona, ndërkohë në aksidentin e dytë një shofer ka humbur kontrollin dhe është përplasur me një mur. Në aksidentin e parë përplasën fort dy makina në rrugën dytësore Lezhë Rrilë, ku njëri prej shoferëve ndocnika i 66 vjeç, ndërroi jetë për shkak të plagëve të rënda që kishte marrë. Në gjendje të rëndë ka mbetur edhe bashortja e tij e cila ishte pasagjere, ndërsa është plagosur edhe drejtuesi i mjetit tjetër. Pamjet e sjella me kamerën tonë tregojnë nga vendi i ngjarjes se përplasja ka qenë e fortë ndërsa njëri prej mjeteve ka dalë edhe nga aksi rrugor. Vetëm disa minuta më vonë një tjetër aksident është regjistruar në rrugën e Kombit në segmentin Milot Rëshen, në dalje të Rubikut. Shoferi një automjeti ka humbur kontrollin dhe përpasoi ka dalë nga rruga, duke përplasur në këtë mënyrë me një mur. Fatmirësisht ai ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Rrugët e qarkut të Lezhës vijojnë të përgjakën nga aksidentet rrugore, ku vetëm në harkun kohor të 6 ditëve ka ndodhur 9 aksidente me 2 viktima dhe të paktën 16 të plagosur.